A keni menduar ndonjëherë se sa vite të jetës suaj kalojnë duke fjetur? Sipas studimeve shkencore, një njeri mesatar kalon rreth 25 deri në 30 vite të jetës së tij duke fjetur. Kjo do të thotë se mbi 1/3 e gjithë jetës sonë e kalojmë në gjumë. Në shoqërinë moderne, gjumi shpesh shihet si kohë e humbur, sidomos kur lidhet me produktivitetin dhe suksesin. Por shkenca tregon të kundërtën. Gjatë gjumit, truri përpunon informacionin e ditës, rregullon emocionet dhe forcon kujtesën. Në të njëjtën kohë, trupi rigjeneron qelizat, riparon indet e dëmtuara dhe rregullon balancën hormonale. Pa gjumë të mjaftueshëm, këto procese dështojnë gradualisht. Mungesa kronike e gjumit lidhet me stres të lartë, probleme me përqendrimin, ulje të performancës dhe rrezik më të madh për sëmundje serioze si diabeti dhe sëmundjet e zemrës. Pra, gjumi nuk është luks, por nevojë biologjike thelbësore për jetën. Shkruani në komente sa orë flini zakonisht dhe a mendoni se po flini mjaftueshëm. Po ashtu, shtoni se sa vite jetë munden me ju shku juve në gjumë.